në kuptimin e formimit do të thotë të dy shteteve. Vetëm eliminimi nga skena politike i këtyre dy proksive do të mundëson të një gjithë të tjilë. Vetëm eliminimi Hezbollahut dhe Hamasit dhe ardhja forcave tjera më të moderuara, më demokratike, do të mund të hapë rrugën e formulës zgjidhjes së problemit me formimin e shtetit palestinez, pra të koegzistencës së dy shteteve. Krishnik, të njëjtën pyetje. A është e mundur kjo teoria e dy shteteve në një vend, apo zhvillimet të tila, kaq të fuqishme centrifugale dhe lëvizje të këtyre plakave tektonike mund të hedhin atë jashtë dhe të kryojnë një dimension të risi që the dhe në fillim të kësaj bisede? Fatkejsisht, nuk dua ta pranoj as ta besoj, por ne kemi të i kaluar tashmë zgjidhje në dy shtete. Amerikanët e din, palestinezët e din, arabët e din, Trumpi e di, Kamala Harris e di, të gjithë e din që jemi në një plan tjetër, më të madh. Jemi në një plan reformatim të tërësor të lindjes mesme, doli Netanyahu në OKB, nxorri ato hartat, është rruga që vjen nga India, del në Mesdhe, në Izrael, dhe shkon për në Europë, që do të ndryshoj, tha Netanyahu, jetën e 2 miliard njerëzve. Për ta bërë këtë plan, për ta hapur këtë rrugë, nuk mund ta bëj pa eliminimin e Iranit, të Huthve, Hezbollahve, Hamasit dhe gjithë proksit. A do ta bëj apo jo, mbetet për tu parë. Në praktik, në teren sot, zgjidhja me dy shtete është e pamundur. Dhe, ndryshe nga qëta zotëria nga Prishtina, nuk është në çështje që do hiki Hezbollahu bashkë me Hamasin dhe do zgjidhet çështja Palestinës. Jo. Do të dalin të tjera fraksione. Arafati mori ishte terrorist, i dhanë çmim paqe, shkoi firmosin Oslo dy shtetet, ai tjetri u vra nga ekstremistët izraelit, presidenti Izraelit Perezit. Perezi u eliminua nga izraelitët ekstremist, ndërsa Arafati u elmua dhe vdiq puna vet. Dhe çështja është që në Izrael, në Tel Aviv, e djathta ekstreme nuk ka vullnet për dy shtete. Pra, nuk duhet më ta konsumojmë këtë tezë, sepse ka vdekur zgjidhja me dy shtete praktikisht në teren. Sot, në qoftë se do të shkosh në Palestinë, në Izrael, për të parë, si do ta bëjmë këto dy shtetet, nuk ka më mundësi praktike, sepse zonat janë banuar nga kolon izraelit, sepse prej 67-ës, prej 48-ës, shembe shpite atyre, ndërtohen shpi kolonosh. Këtë e di Amerika, këtë e di Rusia, këtë e di Kina, këtë e di në gjithë. Zgjidhja me dy shtete do të ishte gjeniale dhe do të ishte një mundësi e mirë që popujt e rajonit kalojnë nga çmënduria e luftës e bombave dhe e terrorit edhe të bënin ca rezortet mira në Gaza atje, si që do me bë këta biznesmenët këtu në Shqipëri, të bënin ca rezortet mira, po të fillojnë dhe biznesi, po të ecin, po janë rrugë shumë e rëndësishme nga lindja në perëndim, popujt jetojnë me njëri tjetrin. Shumë idilike për të qenë e vërtet në këtë situatë. Shumë e vështirë, tani, Gaza u rrafshua, ka hi komplet, Hamas i është aty, shtote i ka vrar 50, 100, 1000, 2000, 5000, Hamas i nuk është Yahya Sinwar apo 4-5 personajë të tjerë. Është populli, është ideologi, është mendje. Atje, si që tha zotëria nga Amerika, një Hamas vret lindin 10 Hamas brenda ditës, nuk është çështje problemi, nuk është halli atje se kush do ta zëvendësojë Hezbollahun, as kush do ta zëvendësojë Nasrullahun, as kush do ta zëvendësojë liderin e Hamasit, as kush do ta marrë në kontroll Hamasin, do ta marrë Katari apo Turqia apo Amerika apo Irani apo pra jemi përballë një situate